Ndjehem sikur ato ditë kur ka fillu kjo, si kisht një lloj entuziazmi atëherë, i cili normalisht ishte si produkt i kreta asaj, domethënë thjesht ne kemi bën një punë që sot shifet, mirë po para se të mërim deri te kjo, normalisht këtu është derë djak, këtu është kriju një lloj historie, e cila për cilë e vetëm përmes kështu gojarisht, në edhe fshatit edhe jashtë, kuptoha se fshata tjere kanë ditë, dhe ne normalisht në aprit të një punë cilën duhet të një ditë si projekt të realizohet. Dhe është shumë normalisht se atë të gjithë njerëzit, dhe më thamë, ma te përshqyqonin nga ne kështu që jeni si këshilë, nga të tjere, që sot tashmë më dajsh nuk i kemi këtu prezent, dhe kur e pam se një ditë duhet me hikë saj pune, sa ma shumë që ta zgjatim, normalisht se dhe të kishim ne, dhe më thamë, një humgje, sepse gjënat që sot i themi, kuptohet në bas një 10 vjeçari, diçka nga jo, nuk do të jetë ajo që është sot, diçka do të humbë, dhe kuptohet se sa më herët, e pam si të arsishme, më mirë të fillojmë një ditë këtë punë, të mbrim të pak të në të realizëm atë që ne e mbrinëm, si të është kështu, si historie, si kretë kështu, dhe me ju thëmë të drejten, nuk e kemi mendu në se atë përkrajt dhe ta kemi të ati nivellit që ishte, se fundi ka njerë në kishim disa stade të ati projektit tonë thjesht ideor që i kishim, nëse nuk mund të realizëm kështu, të pak të nëbëm diçka më pak. Mirë për kur pamë se përkraja e madhe ishte populatës, si që tha edhe vetë Nuredini, kishim një shoqatë në Zvicër, e cila për nevojët të fshatit, kur doher që të ketë dhe një projekt të këti lojë ose diçka tjeder, edhe ata vetë në formu, dhe më thalë edhe pa ju kërkune, në ofrun mjete, dhe cilë mjete pastaj ketë e banon edhe ma shumë ma dëve thamëse. Dhe normalisht, ne pastaj me kohën fillum diçka që është jo solëm këto gurët, solëm rethojem e kështu me radhë, beka tonë dhe të gjitha, normalisht edhe pak komuna në ndimoj e tërë. E realizum si projekt që i cili ndoshta ka vlerat e veta dhe kështu, po të ma shta shprejsh në diçka, është ndoshta një projekt që nuk është edhe shumë i letë, që jo thjesht të bëhet një objekt kështu si që shifë një ju, po të pak të bëhet edhe diçka nga ana historike, gjera të thonë ashtu si që janë, sepse unë si mjek normalisht them këtë që jetëm tash para kamerës uj, mirë po që të jetë karakterin historik, që të jetë tamam diçka shkencore, ne kërkuam pa tjetër të konsultojmë me njerës të cilët janë të këti niveli, të kësaj punë, të kësaj natyre. Pastaj kuptohet, profesor Vebiu, të tjerët që ishin ekspert të kësaj punë, kërkuan nga ne pastaj që të bëjmë diçka ndë një punë anës të cilën ne mund të bëjmë. Dhe për herë kemi qenë të gatshëm, kur është dashë nga ata, nuk kemi kursi as kohën, as anën materiale, as të gjitha kështu. Ne në atë periudh vazhduam edhe legalizimin e këtyre, kërkuam nga Këshilli i Komunës së Zhelinës, që të bëhet legalizimi dhe pronsin në e dhuroj për këtë vend njeriu nga fshati Qiflik, se këj vend është i aty. Gjithashtu edhe një bashkëtarë jone që li jeton në Gërqec, në dha pjesën tjetër, dhe kështu që këto vareza që gjindët në atë pjesë gjë, jonë të hazirit nga fshati Qiflik, nësa kjo tjetëra është e farezit i cili është është fratari jonë, barori jonë, momentalisht jeton në Gërqec, dhe kështu që ato ne nënshkrujtë këtë pronsi, dhe ne i dokumentuam ashtu si që duhet, i legalizuam, murëm përqim nga kryetari i komunës, sa të heshë është kryetari, dhe nga Këshilli i Komunës, kështu që të di përmendorët, ne i kemi bërë me dokumentacion dhe i kemi legalizuar ashtu si që duhet, si që parashef ligjit.